shtabit elektoral të Partisë Demokratike në Dibrë, pra përkatësisht në Maqellarë. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike të qarkut të Dibrës është zoti Xhelal Mziu. Janë këto pamjet e drejt për drejta në korale, pra se çfarë po ndodh në Maqellarë të Dibrës. Kujtojmë pra se vetëm pak më parë është një ngjarje e cila ka rreth 2 orë që ka ndodhur vetëm pak më parë, pra nga shtabi elektoral i Partisë Demokratike është pikasur pra makina e cila dyshohet se shpërndan para për ditën e zgjedhjeve, pra në 25 prill. Makina është rrethuar nga forcat e policisë dhe prokurorët. Për më tepër shkojmë me gazetarin Enver Doçi. Enver, të përshëndes sërish. Do të lidhemi sërish, kemi një defekt teknik, do të lidhemi sërish me gazetarin Enver Doçi për të pasqyruar dhe detajet më të fundit nga ajo se çfarë po ndodh në Maqellarë të Dibrës. Paraprakisht janë këto informacionet më të fundit që vijnë, pra është një makinë e cila dyshohet pra se shpërndan para në kuadër të zgjedhjeve të 25 prillit ditën e diel, ndërkohë që makinën pra e kanë rrethuar forca të shumta policie, por edhe prokurorët të cilët janë në vendngjarje. Dyshohet pra nga shtabi elektoral i Partisë Demokratike se në makinë gjenden para pra për të blerë votën e 25 prillit, e ndërkohë që në terren, siç e theksuam, janë forcat e policisë dhe prokurorët, por edhe antarët të dy shtabeve elektorale të Partisë Demokratike dhe asaj të Partisë Socialiste. Janë këto pamjet drejt për drejta pra që vinë nga Maqellara. Nuk dihet në fakt deri në këto moment realisht se çfarë ka brenda mjetit, por mjeti ndërkohë është i bllokuar pra. Janë këto pra incidente në këtë fushatë elektorale pas incidentit të rëndë që ka ndodhur ditën e djeshme në Elbasan, ku pati një konflikt pra të armatosur i cili u mbyll me një bilanc prej 1 viktimë dhe 4 të plagosur. E ndërkohë, vetëm dje pra është bëri ditur nga Partia Demokratike dhe struktura e mbrojtjes së votës, pra të cilët të dalin në terren për të mbrojtur votat sipas Partisë Demokratike. Dhe makina në rastin konkret të Maqellarës është pikasur nga përfaqësues të shtabit elektoral të Partisë Demokratike. Ndërkohë, nuk dihet ende nëse ka diçka pra brenda këtij mjeti apo jo. Është ky mjeti që shohim në ekran në këto momente. Nuk dihet pra se çka. Në terren janë forcat e policisë, por edhe prokurorët. Shkojmë me gazetarin Enver Doçi. Enver, jemi sërish bashk. Okej. Enver, të përshëndes, jemi sërish bashk. Tani sikur i shikoni në pamje të lartë, ko filloi një konflikt, e mund ta shikoni konfliktin, ja. Nuk e di se për çfarë po zihen. Ai përkas. Ja, konflikti, mund ta shikoni. Në cilin mjet janë gjetur paratë që shohim edhe në këto momente, Enver? Tani, një sekond shkoj te mjeti, është mjet që shihet personi duke numëruar paratë. Oficeri i policisë gjithësore shikohet duke numëruar paratë. Ja, shikoni cili mjet është. Ja, kjo është mjeti, ja. Shikohet mjeti? Jemi duke e parë ndërkohë. Kujt i përket mjeti, Enver? Mjeti nuk dihet se ku i përket, ato vetëm kur ta thotë policia dhe oficeri i policisë gjithësore që është duke bërë veprimet, se ku shteta si